Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha është takuar këtë diel me demokratët e Dibrës për të shpalosur vizionin e tij për PD-n dhe për të kërkuar votën për qendrorisht kryetar edhe një mandat tjetër. Ne e dinim që po futeshim në një betejë pa barabartë dhe për këtë nuk kishim asnjë dyshim, tha Basha. Ju e dini më mirë se çdo kush se masakra zgjedhore 25 prillit ishte produkt i një makinerie, ndërtimi i cilës nisi këtu në Dibër. Në shtatorin e vitit 2016, ushtria në mban vendit, në qershorin e vitit 2017, dhe mori formën më të egër që ka njohur në 30 vite pluralizëm në masakrën zgjedhore 25 prillit. Ne e dinim që po futeshim në një betejë pa barabartë. Dhe për këtë s'kishim asnjë fije dyshimi. Një betejë që s'kishte lidhje me rregullat normale demokracisë. Sepse fakti është, vëllezër dhe motra, që ne u futëm betejë pak a shumë njësoj si 91-shin. Pa asnjë pushtet përveç pushtetit moral. Por vetëm me kauzën e qytetarëve me dëshirën dhe shpresën e tyre për ndryshim. Përballë një makinerie shtetërore të bërë njësh me krimin dhe oligarkin, e cila e derdhi lumë paranë korrupsionit, të drogës, të krimit dhe fondet buxhetore në gjitha format dhe mënyrat. Sipas Bashës 25 prilli, nuk kishte asnjë lidhje me demokracinë. Nuk do të lodhemi së thëni se 25 prilli nuk kishte asnjë lidhje me demokracinë. Demokraci? Një sistem politik që për shumë kënd mund thotë vetëm një fjalë. Demokraci. Por jo për ne. Jo për Partinë Demokratike. E them këtë, sepse shoh këtu themeluesit e Partisë Demokratike. Të cilët e kanë njohur dhe e kanë dashur vibrimin e demokracisë së vërtet. Kur kemi dalë në sheshe në rrugë për ta kërkuar atë. E kemi dashur pluralizmin që mishronte sistemin politik të dëshiruar e të mohuar për 5 dekada diktaturë. Dhe ky sistem politik erdhi si një rrezë shpresë fal investimit të Partisë Demokratike, fal investimit themeluesve e qendrestarëve që janë sot mesin ton, të cilëve duhet ju jemi për jetë mirënjohës, ne brezi i ri, në veçanti forumi rinor të rinjt e Partisë Demokratike për sakrificat 30 vjeçare. Për bashkë në këtë zgjedhje, vendi nuk kishte asnjë institucion të vërtet të pakapur, teksa institucioni vetëm që kishte mbetur ishte institucioni zgjedhjeve.